Fuqinë e fjalës e ka të madhe. Ismet Munishi arrin që me komunikimin e gjuhë të ndryshme, ti këshilloj dhe motivoj futbolistët e ti. Madje, këtë e bën qysh në sekundat e para të ndeshjes. Qati, bravo, son, më se lehis! Bravo! Kujtojnë pra që... Qepsoje, qepsoje! Hape, qarkulloje, bravo! Bravo, bravo, adi! Kujdes të veçantë u kushton edhe lojtarve që vinë nga shtetet fshinje. Darko, pazi ofsajt, Darko, pazi ofsajt, ajmo, ajmo, ajmo! Ndërsa me lojtarin nga Bregu i Pindisht, Aziz Keita komuniko në anglisht. Në të nemajt, në kronë në djath, no foul, very good. Një duel. Energjin nuk e kursen as me gjyqtarët. Parësisht ndëshkimit, në fund të ndeshës ka lëvë data për gjyqtarin kryesor. Gjens Nuza është një ndër refert matë mirë në Kosomës të maj mirë. Ka pas momente sot që si në pajtu, por Gjens i mbetet referi kategorisë shumë nëllë. Fjallë të ëmbla nuk ka edhe për kundështarët e ti. Kanë me pas probleme ekipet kushlun me neveli Kosovës. Shumë probleme. Ismet Munishi, këtë fundjavë arriti fitore në ndeshën debutuese si trajneri Gjilanit, pasi triumfoj 2-1 ndaj Trepqës 89.